Nuk e hoqi topin me kohë e më pas shkaktoi faull si lojtari i fundit. Për këtë ndërhyrje në Karahodën, gjyqtari Fatmir Tahiri përjashtoi direkt me karton të kuq Liridon Lecin e Prishtinës në përballjen e javës 28 me Besën në Pej, teksa rezultati ishte 2-0 për Prishtinën. Leci shkoi ul në tribuna e nga aty po e shikonte lojën, teksa portieri Muçiçi pësoi një lëndim. I përjashtuar i Leci u ofrua te portieri lënduar, kurse këtu intervenoi policia. Ai u shty nga polici, kurse ndëruan edhe disa muhabete. E pasi u ngjet në tribuna, polici ndroi mendje dhe vendosi ta arrestoi Lecin. Ai u kap nga policët sikur ta kishte sulmuar me armë dikë. Për ta shpëtuar vrapuan bashkëtarët, por nuk patën sukses, ku nga kjo të lëvi, psoj edhe dalku që mure të kuq nga Tahiri. Gjyqtari përjashtoi dalkun edhe pse loja ishte e ndalur, shkak i lëndimit të Muçiçit, i cili nuk mundi të vazhdoj lojën duke u zëvendësuar nga bekaj. Drejt Fatmir Tahirit, për të ankuar, vrapuan edhe trajneri Thaçi e Beselica, por Prishtina mbeti me 9 futbolist në fush në sekundat e fundit të ndeshjes, që përfundoi 2-1 për Prishtinën. Për këta të fundit të dy golat i shënoi Basit Khalid në minutën e 7 dhe 27. Në të 87-ën, Kastriot Regja realizoi për Besën. Për kundër fitores, Prishtinasit patën shumë ankesa të gjyqtari Fatmir Tahiri, i cili në këtë rast nuk dha karton për Elçanin. Edhe pse qoj këmbën lartë, Dabiçaj nuk u ndëshkua nga gjyqtari në rastin tjetër. Derbi Superligës la shije të keqe me këtë veprim të policëve, të cilët arrestuan Lecin. Kurse edhe interesimi tifozëve për ta parë këtë ndeshje ishte shumë i vogël. Me këtë fitore, Prishtina ngjitet në vendin e dytë në tabelë me 60 pikë, e mbi ta është Trepça 89 me 8 pikë më shumë.